Ndotja nga yrat e zeza është kthyer në problem shqetësues për banorët në qytetin e Pogradecit, e sidomos për ata që jetojnë në lagjen pranë maternitetit. Bllokimi i tubacioneve dhe shkarkimi i vazhdueshëm i ujrave të zeza e ka bërë të padurueshëm mjedisin për rreth dhe shton rrezikun për infeksione. Banorët thonë se situata do të bëhet më e rëndë me rritjen e temperaturave. Ata apelojnë që të merren masa fillimisht duke pastruar ujrat dhe më pas për një vendim afatgjat. Shqetësimi jonë është si pucetat, kanalizimet e ujrave të zeza, ka kohë që ato shfrynë dhe kanë në njerë shumë të keqe, është evidente mund të zë njeri që kalimtar dhe ne që banojmë këtu që kemi shqetësim të përditshëm. Ky është një shqetësim që na pengon në të gjitha drejtimet, por ne kalon shpirt gati të pabanueshëm. Nuk e di bashkia, me mundësit e saj nuk e di më si kam, po shpresojmë që të shpetoj dhe unë të loj procesi që të ne bëjë sa më shpet. Ky ka qenë dhe vitet e tjera, që në basë projektit të kësaj, e shvënë re kjo, ne kemi bërë herë pasere disa ankesa. Detyrimisht që bizneset në mënyrë të pa diskutueshme që kanë shqetësimet e tyre, pa edhe kalimtari që kalon ka shqetësim, jo vetëm në qërim. A kjo është një gjë lehtësisht e verifikueshme se kalon, ajo është një gjë që zbjer një ditë, bjer gjatë gjithë kohës. Ktu është dhe materniteti afër. Edhe në një anë kazanet, në një anë ujrat e zeza. Ato mblidhen bashkë si don asaj dhe në një institucion si shtëpia, si materniteti. Është një shqetësim shumë i madh për ne. Unë pi kafen zakonisht këtu dhe kjo problematikë është bërë ditur nga personat që janë në teren të bashkisë, por nuk ka veprim të më njërshëm. Problemi duhet marrë seriosisht, për arsye se njerëzit, mirë ne që u mësuam në Pogradecarët, se unë këshu quam nga Pogradeci, u mësuam me këtë erën shqetësuse dhe pim kafen se nuk nashion, dryshe pas mbajtëm si kjerë ujrat e zeza, po ata që vinë turistë, si bëhet atyre? Ne, në qovë se duham të janëfrojnë turistët, shumë bukur është bërë Shatrivani, janë bërë ato ke poetet, ame lullet, shumë bukur janë bjellë lullet, por këto gjëra duhet të shkojnë në veshin e kryetarit bashkisit, cili është aji që levat e tia nuk i përdor, ose nuk i bëjnë punë në duhet. Pavarësisht ankesave të shumta, deri në institucionet përkatëse, ata nuk i kanë dhënë zgjidhje kësaj situate.